mund të shikojmë tani janë helikopterët. Hajde të po. Starca të NATO-s e bërë me komandë. Shohim këto plane të drejtë për drejta edhe testimin e helikopterëve. Është ky momenti ku helikopterët ngrihen në bazën ajrore të Kuçovës për të ulur. Në këtë moment janë helikopterët të Black Hawk. Dy helikopterë të cilët I bashkohen edhe forcave ushtarake të NATO-s në bazën e Kuçovës. Është ky demonstrimi I dy helikopterëve të cilët do të shërbejnë për vendin tonë si pjesë e bazës ushtarake të NATO-s e cila është e vendosur në Kuçovë. Shohim dhe demonstrimin e aftësive të tyre. Në këto moment janë dy helikopterë që qëndrojnë paralelisht me njëri tjetrin, janë të llojit të avancuar Black Hawk. Është ky dhe momenti I testimit të tyre I cili bëhet në praninë e Kryeministrit Edi Rama, Ministrit të Mbrojtjes Niko Peleshi dhe figurave të tjera përfaqësues të NATO-s, por edhe njerëz të tjerë të cilët kanë kontribuar në Kuçovë. Kemi fluturim të dy helikopterëve në këto momente. Pas qëndrimit në një vend, tashmë është edhe faza e fluturimit të dy helikopterëve larg nga njëri tjetri, të cilët demonstrojnë sot edhe aftësitë e tyre në ditën e inaugurimit edhe të bazës ushtarake të NATO-s në Kuçovë. Falenderojmë për prezencën dhe këtu mbyllim ceremoninë e inaugurimit të bazës ajrore Kuçovë. Dhe momenti ku janë ulur edhe dronët të cilët do t'i bashkohen edhe flotës mbrojtjes ajrore të NATO-s e cila do t'jetë e vendosur në Kuçovë. Janë këto planet të cilat janë demonstruar më herët nga avionët luftarakë të cilët gjenden në vendin tonë pas 19 vitesh. Janë këto plane të cilat janë transmetuar drejt për së drejti pak momente më parë, ndërsa në çastet e fundit u demonstruan dhe aftësit e dy helikopterve të fundit Black Hawk. Pa dyshim, një ceremonie cila mori vëmendjen e duhur nga të gjithë eksponentët, e përshëndetur edhe nga përfaqësues të Kosovës, një vlerë e shtuar për mbrojtjen e rajonit dhe për garantimin e paqes dhe sigurisë, kryesisht mjete ajrore, pra të cilat do të jenë vendosura në Kuçovë si pjesë e bazës ushtarake të forcës veri atlantike NATO, një aliancë pjesës e cilës është edhe vendi ynë. Është një ngjarje e shënuar për forcat armatosura dhe vetë aleancën, sot afrohet një vlerë e shtuar në infrastrukturën tonë të mbrojtjes. Në një epokë të karakterizuar nga sfida dhe komplekse për nevoja dhe infrastrukturë të qëndrueshme dhe bashkohore, ky veprim ishte më I nevojshëm se kur, u shpreh edhe General Major Arben Kingji në fjalën e tij gjatë ditës së sotme. Kujtojmë që baza ajrore në Kuçovë është e vetmja në Ballkanin Perëndimor, që do të mbështesë edhe operacionet e vendeve të aleancës si patrullimin e hapësirës ajrore.